чтобы Гзо очень широко под напортил. Иди. Иди. Përshëndetje Doriana, mirë se erdhe në Shoku Duaj Muhabet. Përshëndetje. Përshëndetje Ermir, përshëndetje Dan, mirë se gjeta. Po, unë po ta shif me të ftu në mision kryesisht se kom fol me Elin Hallen, Elvida Palaskën, edhe më ka tregu që jeti bo një aktivitet shumë interesant që nështa nuk e din krejt që është ndodhë në Kosovë, si dëmës, që është dëmë thonë mbrojtja teatrit kombëtar në Tiranë. Pa. Ata e në ty e bojtë që 2 vjetë, apo? Pa, 2 vjetë. 2 vjetë e një muaj. Pra, në tregon në saksisht mbrojtjer për kujtë, është kjo, thasë. Që ka për ndodhë me teatrin që ka nevojtë të mbrohet? Ka njësur plot 25 muaj më parë, në shkurt 2018-ës tashmë, kur qeveria shqiptare dha njoftimin ku teatri do të nënshtroheshe procesit të shëmbjes dhe ndërtimit të ri, për një objekt të ri, me kërkesë kjo të një investitori privat, i cili kishte dalë vullnetar që të ofronte të gjithë paranë e vetë për të ndërtuar një teatr të ri për kombin. Pasi teatri i vjetër tashmë nuk i kryente funksionet e veta në kapacitete dhe në logistik dhe në cilësi dhe në shumë karakteristika, nisja të pranverë për të konkluduar në ditët e para të korrikut me një miratim në parlamentin shqiptar të një ligji i cili ishte një ligj special jashtë legjislacionit të ditës, jashtë procedurave normale të ndjekura nga gjithë nga kushtetuta dhe nga parlamenti, ju dha një përparësi e veçantë, u bën në mënyrë jashtëzakonisht shumë të shpejt, u miratua në 5 korrik, edhe pse shoqëria civile dhe aktorët dhe artistët tashmë kishin filluar disa protesta javore dhe kishin kërkuar dëgjesa publike, ishte mohuar kjo e drejtë. Presidenti gjithashtu reagoi duke e konsideruar këtë ligj të bërë në mënyrë speciale si në shkelje të kushtetutës. E ktheu në parlament për rishikim 2 herë, pasi dhe vetë kushtetuta i jep të drejtë presidentit deri në 2 herë ta kthej. Dhe ai ligj që u fut në fuqi në shtator të 2018-s, dhe që atëhere filloi kalvari i stërzgjatur i përplasjeve midis qeverisë dhe qytetarëve në mbrojtje të teatrit. Ndërkohë që kanë kaluar 25 muaj, kanë ndodhur pafundësisht gjëra dhe lëvizje nga ana e qeverisë shqiptare, Ministrisë Kulturës dhe Bashkisë Tiranë në lidhje me gjithë procedurën e ndjekur për teatrin. Ajo që mua më duat të ndalem është pjesa si neve si shoqëri dhe si qytetar arritëm të kapim në kohë dhe të reagojmë në kohë. Pak protesta civile ka ndodhur në Shqipëri, me thënë të vërtetën, të cilat dhe kjo është e para dhe vetmja e cila ka rezistuar për 25 muaj të jetë një vatër aktive dhe të ngrejë zërin për të çuar edhe në dyert e Europës. Nisi me një protest me një mikrofon në sheshin e teatrit kombëtar, si një protest një herë në javë, për të bërë pastaj një protest çdo ditë, ku hap një zë një mikrofon i lirë për qytetin dhe mblidhte për një vit e gjysë njerëz çdo ditë në një orar të caktuar pas diteve, ku të gjithë vinin dhe flisnin. Aty mblodhi jo vetëm çështjen e teatrit, ajo u bë si një qendër zëri për qytetin, ku të gjithë kishin mundësi të vinin dhe të rrëfenin. Të tregon një problematik për te i teatri. Teatri u kthye nga një qendër kulturore, tashmë në qendër qyteti. Dhe filloi të shtonte të vlerat e veta godina, pasi u bë pikë grumbullimi i qytetit, mund ta themi. Aty u kryzuan, 2 vjet janë kryzuar të gjitha protestat që kanë ndodhur në Shqipëri, protesta e studentëve 2018-s, protesta e minatorëve, protesta e banorëve të Unazës, protesta civile, protesta me problematika nga më të ndryshmet, nga ato tek
nga ato sociale, ke ato ekonomike, politike, dhe teatri vazhdon të jetë një qendër aktive. E vazhdoi këtë nismë, qytetarët shumë të angazhuar me dhjetra qindra, numrin e saktë mos më pyet sepse nuk e di, asnjëherë nuk kemi numëruar. Aty konstant ka njerëz që janë me dhjetra, por bashkëpunëtorët kanë qenë si brenda dhe jashtë kufive, si në Kosovë dhe Maqedoni dhe në gjithë Europën deri në Amerikë, shqiptarët kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë, janë treguar shumë solidar në mbështetje të kësaj kauze, e cila në vetvete ka qenë një proces shumë i gjatë, dokumentacioni teknik, dokumentacioni politik, ka prodhuar shumë gjuhë politike, ka prodhuar dokumenta teknik, ka pikpamje arkitektonike, gjithashtu komunikimi publik ka qenë shumë intensiv, gjithë kauza përmblidhet në një faqe Facebooku, dhe që aty është bërë gjithë lançimi dhe gjithë zëri i protestës online ka qenë kjo faqe. Mori një hap të ri në momentin që në 24 korrik të vitit që kaloi, policia pati një ndërhyrje në orët e para të mëngjesit, rrethoi teatrin me qëllimin për ta zbrazur atë nga rekuizitat dhe nga gjitha materialet që kishin ngelur për ta në teatr, duke qenë se ne ishim të gjithë aty dhe ishim aktiv, nuk e lejuam këtë gjë. Pasi e dinim që më një herë pasi të zbrazësh teatrin nga gjithë pasuria që kishte brenda, plaçkat e tij, do të fillonte procesi i shëmbjes dhe kaluam në rezistencë, në mbrojtje. Teatri nga një moment u kthye në një kështjellë dhe ne ishim të rrethuar. Rrethimi zgjati 16 orë. Me qindra trupa policore, pati edhe dy herë përplasje fizike mes qytetarëve dhe policëve. Derisa në orën 10:30 të darkës, ato u tërhoqën dhe gjatë gjithë aktivitetit të asaj dite, neve arritëm që të hymë brënda në teatr dhe kaluam teatri nga një shesh tashmë në një objekt të okupuar. Është hera parë, mendoj, në shoqërinë shqiptare që neve kemi okupuar një objekt që është pasuri publike për ta marrë tashmë në menaxhim pasi shteti e braktisi, e lëshoj dhe pati dhe ka qëllimin akoma ta shëmbi. Nga i moment për ta mbrojtur ai objekt duhesh e rivitalizuar, duhesh e rijetëzuar dhe sigurisht të vetë një gjë që mund të bësh e ishte t'i kthesh e jetë artistike. Edhe pse aty jemi qytetarë që shumë pak kanë lidhje me artin, pak artist fatkeqësisht janë bashkuar, ne jemi profesor, pedagog, arkitekt, sociolog, filozof, do të thënë njerëz intelektual të fushave dhe backgroundeve shumë të ndryshme, askush nga ne më parë nuk ishte marrë me teatrin, askush nuk dinte se si organizoheshin një shfaqje, por di të them që deri më sot ne kemi organizuar 64 shfaqje. Dhe kemi ndërtuar atë që e kemi quajtur festivali për mbrojtjen e teatrit. Dhe janë bashkuar atë festivali me 10 trupa. Ndër të parët fare kanë qenë sigurisht shqiptarët e Kosovës, që ju përgjigjën më një herë, po, ju përgjigjën më një herë thirrjes tonë. Kanë qenë shqiptarët e Gjermanisë, domethënë shqiptarët e botës artit edhe për tej kufirit erdhën, u solidarizuan, vunë skenë shfaqjet e tyre. Gjithë festivali organizohet pa para, pasi ne nuk kemi fonde, ne nuk kemi organizatë. Ne jemi thjesht një grupim qytetar dhe të gjitha kontributet që njerëzit japin kur vinë shohin shfaqjet, arrim të paguajmë naftën e generatorit pasi qeveria na ka ndërprer drita tashmë për një vit e gjysë. Jemi pa energji elektrike dhe pa ujë në kushte lufte. Dhe është e pabesueshme ndonjëherë dhe vetë nuk e besojmë si ka mundësi që ja kemi dalur. Sigurisht që ka qenë fal mbështetjes, siç e thash, të shumë njerëzve. Numri nuk arrim dot ta gjejmë se sa ka qenë numri i bashkëpunëtorëve dhe i solidarëve dhe i shqiptarëve që kanë kontribuar sado pak. Secili nga ato, secili shqiptar ka vënë copë të puzzle-it të vet në atë që quhet kauza e teatrit kombëtar. Pasi bëhet fjalë për teatrin e kombit. Po. Unë mund të flasë pa fundësisht për këtë gjë. Dhe ishte ndoshta ju mund të keni një pytje
më specifike, unë ndalem diku. Po, unë e shoh këtë punën e shembjes të teatrit, jo vetëm si një rast i izoluar, po si një pjesë në një kontekst pak më të madh, ku më shumë bëhet privatizimi i pronës që ka qenë një herë e qytetarëve. Po, në fakt, kjo është problemi dhe alarmi i ditës. U bë disa vite që Shqipëria, por dishe dhe Kosova, ka të njëjtin problem, ku pronat publike janë vënë në shenjestrën e oligarkëve, quajmë edhe ato të cilët kanë para, dhe synojnë ta transformojnë dhe të investojnë në prona publike, dhe sigurisht kjo kryhet në bashkëpunim me qeverinë, fatkeqësisht kryhet në bashkëpunim me parlamentin shqiptar në këtë rast, ku lejohen dhe miratohen ligje të cilat të shkelin kushtetutën dhe arrin të çojnë pronën publike në rrezikun e humbjes identitetit të saj, vlerës ekonomike, vlerës historike dhe në këtë rast dhe vlerës trashëgimisë kombëtare. E gjithë kauza në fakt është aty, këtu kemi të bëjmë me një grabitje të pronës publike, pasi skema ishte e tillë, teatri do t'i merreshe 5.000 metra katror truall, dhe të mos harojmë është toka më e shtrenjtë e llogaritur, jo vetëm në Shqipëri, por ndoshta në gjithë rajonin shqiptarës në Ballkanin Perëndimor. Ajo është konsideruar që vlen deri në 5.500 euro për metër katror. Është qendra historike e kryeqytetit të parë shqiptar dhe ka një vlerë të jashtëzakonshme. Në vend të kësaj toke do të ndërtoheshin 7 kulla, okay. 1.20 kate, dhe në këmbim të këti ndërtimi, do t'i riktheshe një teatr tepër i vogël, një objekt shumë modest në sipërfaqe, për t'i rikthyer publikut, por gjithmonë një objekt me investim privat dhe tashmë në një trual të privatizuar. Pra dhe objekti që do ndërtoheshe edhe pse do t'i jepeshe si teatr, shteti do të qëndronte gjithkohë si privatit. Kjo. Më dhe në skenari dhe skema janë partneriteti publik-privat, o PPP-t, që sigurisht është në gjithë Europën po shtrije, nuk është vetëm problemi izoluar shqiptar, por mënyra se si janë dhe po aplikohen në Shqipëri, pa transparent, në shkeljet kushtetutës, pa marë pare parasysh dhe konsiderat publikun. Do të ne jemi një publik aty që rezistojmë për 25 muajsh dhe ne nuk jemi pyetur në asnjë moment. Nuk ka ardhur kurkush askush të na marrë një mendim, nuk dëgjohemi, përkundrazi jemi sulmuar, anatemuar, sharr, vendosur metafora, epitete, janë krijuar trillime, historira, domethënë çfarë kemi dëgjuar për veten, por që e gjitha shkon për të fshehur këtë mega afer, këtë vjedhje të madhe që po i bëhet pronës publike, jo vetëm të teatrit, por kemi rastin e stadiumit kombëtar që psoi të njëjtën fat. Siç kemi rastin e gjithë lumenjve dhe hidrocentraleve. Domethënë, e gjithë prona publike dhe ajo që është pasuri publike, se nuk është vetëm pasuria e paluajtshme që është pronë, është pasuri publike. Edhe ujrat edhe lumenjt edhe liçenet, dhe unë di që Kosova ka të njëjtat probleme me disa, domethënë neve po hasim të njëjtat problematika, politikat pak a shumë janë të njëjta, hallet janë të njëjta, edhe pse politikanët i kemi të ndryshëm. Po më duket kur mundësia është aty, joshja është pa shmangshme për të plaçkitur çka mundesh. Është vërtet. Dhe prandaj mund t'i thuash ndalë vetëm nëse reagon. Sigurisht nëse qytetari që e ka pronë në vetë nuk reagon, nuk ka zë, dhe sistemi është ngritur i tillë që nuk të jep zë, atëherë duhet me kërku. Ka ardhë momenti që ne duhet ta kërkojmë zërin, duhet të kërkojmë rivendosjen e sovranitetit. Dhe sovraniteti sigurisht duhet në përmjet protestës që është e vetëm një armë demokratike që kemi. Në të fundit është e drejta jonë të dalim të protestojmë dhe të themi jo për diçka që mendojmë që nuk është e duhur për neve, për qytetin, për vendin. Po. Dhe mendojmë që jemi në gjithë të drejtën tonë. Kushtetuta na jep të drejtë ta bëjmë këtë gjë. Sa kohë kushtetuta është e sovranit, sovrani jemi ne, atëherë ne jemi në rrugën e duhur dhe sigurisht që vetëm duke qëndruar ama. Kjo është një betejë, nuk është një luftë, nuk është një garë, është një maraton e gjatë. Kërkon shumë durim,
Kërkon shumë përkushtim, është full time job, është kërkon një energji të jashtëzakonshme, por që ja vlen në fund të ditës, është një satisfaksion shpirtëror rrafpar, jashtëzakonshëm. Është diçka për te vetvetes, dhe ndoshta njeriu aty e gjen veten kur del jashtë vetes vet. Pasi na kanë mbyllur shumë në për këto qoshet e vogla që të shohim vetëm interesin ton personal, ndërkohë që qytetet tona po vuajnë shumë dhe ne po vuajmë qytetet. Po. Na kthehet çdo gjë mbrapsh. Shumë vërtet. Sa persona jeni, domethënë kështu si sa po kuptoj si rotacion apo çysh, domethënë që rini aty çdo ditë çdo natë. Po, neve duke qenë se godinën e kemi në stadin e okupimit, ku e kemi praktikisht uzurpuar në kuptimin e ne jemi banorët e godinës tashmë. Në anglisht squat, më duket. Occupy, është termi më ndërkombëtar. Okay. Occupy se squatting është çik më i rëndë, domethënë neve nuk e vullnojmë objektin. Në objektin në momentin që hym brenda e pastruam, se kishte me vite pa u pastruar, pastruam gjitha poltronat, karrigat, ku që të do uleshi njerëz. Matëm cilësin e ajrit, bëjmë ajrosjen, ne përkujdesemi për objektin, e trajtojmë si shtëpi, rrim 24 orë në objekt, bëjmë tur në natë, brëm për shumull, unë isha tur natë në teatr, unë isë tjilë që në 24 korrik dhe kemi ruajtur si... është si shpia, banesën nuk e lem as një herë vetëm, këshu dhe teatrin nuk e lem vetëm. Gjatë ditës merim me punë të ditës, natën bëjmë roje dhe kujdesemi edhe natën. është një godinë, është 15 metra katror pronë, shumë e madhe, kërkon shumë mund. Si numër fizikisht që jemi të angazhuar në dëzhurne që kemi marë angazhim fizik, që se cili nga ne ka detyrat caktume, jemi ke 50-60 vetë. Wow, okay. Dhe fillon mosha mesatare nga 23 vjeç deri në 81 vjeç kemi. 80 vjeç po. Domethënë kemi gjithë grup mosha. Jemi nga gjithë trevat e Shqipërisë po ta quajmë. Mirpresi na vin vazhdimisht vizitor, ka plot që vin dhe thon do vit bëj një tur natë në teatr. Adi Krasta ishte në datë 7 mars në teatr. Super. Erdi nga Prishtina dhe tha, po, do vi dhe unë të një natë, dua dhe unë të flenë në teatr një natë. Shë që dhe juve jenë të një pritur të vini një natë të një teatr i kumëtar. Po, shofë që në përmjet të këti veprimit ju që e keni okupuar teatrit, në fakti keni dhe një farë jetet të cilën nuk e ka pasur më herët. Se mendoj nuk dhe tishte ka shlet të privatizohet një... institucion ka që rëndësishëm shtetëror nëse dhe ishte aktiv ose nëse populata dhe të përdor të regullisht. Po, në fakt, unë jam hasur me këtë, e kam konstatuar këtë problem, kur fillova të rinë në proteste të atrit, e kam dëgjuar, jeton e zira ishte para në fund të vitit 2019, ishte në një shfaqe që erdi në të atër, festinë të armiku të popullit dhe përgatësisht ta këtë gjë, neve si shqiptarët Kosovës nuk kemi gjetë asnjëherë hapësirë në kalendarin e teatrit kombëtar. Dhe jo sepse ka qenë i ngjeshur, jo sepse ka pas shumë aktivitete, por thjesht sepse s'ka pas fare jetë artistike. Fatkeqësisht, dhe këtë e them me shumë dhimbje, teatri kombëtar, unë e kam ndjekur si spektatore, ka pas një jetë shumë të varfër, artistike, fondet nga buxheti i shtetit kanë qenë shumë të vogla, nuk është investuar fare, përkundrazi kulturës sa vjen dhe janë ulur parat, që nga buxheti i kalohen çdo vit, nuk është rikonstruktuar prej dekadash, nuk investohet as në objekt, objekti është lënë në gjendje skandaloze, nuk është as pastruar, nuk investohet tek artistët, numri aktorëve sa ka ardhur është ulur, shumë e gjejnë vete në për show televiziv, në për portokalli, janë larguar nga teatri, sepse nuk e gjejnë më teatrin si shpinë artit. Teatri ka art duke u zvogluar si institucion dhe duke u deformuar si art. Dhe kjo është fatkesia më e madhe, pasi teatri është fjala e lirë, teatri është vatra shtëpia e kulturës dhe artit. Dhe teatri duhet shpëtuar, sepse në konsideratën time si arkitekt, teatri është qyteti.
teatri nuk bie kur, se por teatri bie qytetit. Po më duket teatri më shumë si simbol i një mundimi për ta rikthyer artin ose kulturën e lartë në qytet sesa vetëm thjesht një godinë ose një vlerë arkitekturale. Është një, ajo është i kaos me shumë dimensione, nuk mund ta përkufizosh, domethënë do duhet kohë dhe në momentin që do të mbaroj, do kemi mundësi të gjithë ti marrim asaj kauze të madhe, kënd vështrime nga më të ndryshmet pasi ajo përfshin brenda të gjithë përfshin anën sociale, pjesën problematikat kulturore, ato të teatri si institucion, neve si shoqëri artdashëse, sesa neve vetë duam teatrin, po të kishim pas më shumë artdashës, do kishim qenë më shumë protestues, dhe ndoshta do kishim ndjek 25 muaj aty. Por si godin shumë interesant, pasi është goditur nga propaganda e politikës dhe qeverisë që nuk ka asnjë vlerë. Pra ne do ta shëmbim. Për këtë sigurisht ne morëm masa që kjo gjë të shkonte tek autoritetet të cilave ne i besojmë, pas institucionet shqiptare totalisht të kapura dhe të kapura në mashtrime dhe gënjeshtra, në mungesë të transparencës, nuk kanë na kanë treguar asnjë dokument. Ne nuk kemi asnjë raport dhe nuk kemi asnjë vlerësim. Kush e bëri këtë vlerësim? Kush tha që nuk ka vlera? Për mua si arkitekt ka vlera. Atëherë ne bëm një aplikim në 1 gusht 2019 në Europa Nostra. Okay. E cila është organizata mbarë europiane e financuar nga Banka për Zhvillimin Europian dhe Creative Europe. Është rrjeti 40 organizatave të tjera europiane ku ajo çdo 2 vjet hap një thirrje dhe ka një program 7 Most Dangerous Sites in Europe. 7 sajtet më të rrezikume në Europë. Ne aplikuam teatrin kombëtar në 10 dhjetor 2019, arritëm të kualifikohemi në 14-shen e objekteve më të rrezikuara në Europë. Brenda këtij muaji, javën e 3 të marsit, ne dhe presim përgjigjen zyrtare pasi na është konfirmuar që në janar të këtij viti që ne jemi një nga 7 objektet më të rrezikuara të Europës dhe teatri kombëtar është në krye të listës. Pasi është i vetmi objekt në Europë i cili rrezikohet nga njeriu dhe jo natyra. Okay. Komisioni Europian, Këshilli i Europës, Banka Europiane ka nisur prej vitesh tashmë, por që nga 2013 këtë projekt i cili synon të shpëtojë trashëgiminë europiane, e cila ka vlera kulturore, artistike, arkitektonike dhe sociale. Dhe teatri përmbush gjitha këto. Po sigurisht teatri kombëtar ka vlera arkitekturore, ka vlerë si objekt. Është ndërtuar në 1938, është 80 vjeçar tashmë. Është arkitekturë italiane, është bërë gjatë monarkisë shqiptare kur ne ishim akoma monarki, para luftës së dytë botërore. Projekti është i projektuar nga arkitekti italian Giulio Bertè, i projektuar në Itali dhe i ndërtuar i gjithë në Itali dhe i sjell gati. Është i parafabrikuar atje dhe është montuar këtu. Nëse ju bie rruga në Tiranë, vetëm të hysh brenda në teatër, të shohësh elementet origjinal që ka, mbulesën e drujt, kapriatën atë të çatis, çatin e madh e gjigant, un kam hyrë brenda në çati. Është një dimension tjetër, është një mrekulli, aty e shef se është e gjitha originale, është e 38, është stampuar, është e ardhur dhe e projektuar posaçërisht për një teatër. Ai është në fakt sot ka emrin teatër, por në origjinë të vet është kompleksi Skanderbeg. Dhe është kompleks kulturor që ka në brendësi të vet një sallë teatri me 600 vende, që është ajo që është salla e teatrit kombëtar. Sal kinemaje, restorante, biblioteka, pishin. Kemi pishinën e parë në territorin shqiptar të ndërtuar dhe është akoma aty. Pishin gjysmë olimpike. Pra ai është një kompleks kulturor i ndërtuar që në 1938. Nuk është thjesht një teatr, një objekt, është një kompleks i madh. Është kompleks i parë kulturor që ne kemi. Okay, sipas ndit. Po shumë qytete e kanë këtë në fakt si këto komplekse si qendër edhe si qendër e jetës publike në fakt,
edhe më vjen pak keq se në kohën e komunizmit më duket qeverit komuniste në gjithë botën kanë qenë shumë të vedishëm për këta. E, këtu në mbas liberalizimit, në mbas demokracisë le temi, nuk ka asnjë farë fryme për të krijuar kështu ndërtesa të reja ose le temi bërthama ose si yll mund ta marrësh ku planetet rreth asaj, domethënë qytetarët orbitojnë në këtë kompleks. E fatkeqësisht jeta, domethënë arkitektura ose dizajni i qyteteve sot është shumë i shpërndar dhe nuk ka mundësi një person të kyçet kështu në mënyrë natyrore, por duhet vetë të gjeje ose vetë të organizoje. Këtu në Prishtinë është kompleksi Termokis, pikrisht ngjashëm ngjarjen e ka me këtë teatrin kombëtar, është se ka qenë një magazin e vjetër e termokosit, pra ngrohjes komunale. Edhe ata shtjesht e kanë marrë, mbas një kohë kanë marrë lejen zyrtare për të operuar aty. Edhe tash ajo ka efektin se gjithë lagja Dardanis, po jo vetëm ajo, po krejt rajoni i Prishtinës jugore, aty e përdor atë si një farë shtëpie për kulturën avantgarde, po edhe rinia ku mundet të bashkohet edhe të aktivizohet në kauzat ndryshme. Po, jam djeni, në fakt, kur hymë në teatr dhe vëmë okupimin, ka qenë një temë që kemi diskutuar pikërisht për Termokisin, dhe mund të them që ka qenë një modeli më i afërt që kemi pas në rajon, për të thënë që po, mundemi, pasi duhet, ky ka qenë synimi, që të mos e trajtojmë thjesht si skenë, teatri nuk është vetëm skena. Duke qenë se ai është i kompleks teatror, ai aty ka shumë salla. Jo më larg se sa disa ditë përpara, unë në universitetin ku jap mësim, organizuam një ekspozitë me studentët e art dhe design, 56 student, kishim bërë vepra, detyrat e shkollës, dhe menduam ta nxjerrim jashtë universitetit. Fatkeqësisht Tirana nuk ka hapësira publike, por teatri tashmë është kthyer në një qendër pikërisht kulturore dhe ushtrinë të dy godinat si ekspozit, u ngjit në për lozhat e katit të dytë të teatrit, u kthye nga një teatr në një qendër vizuale, aty pati projeksione, video, performanca, aty tashmë janë zhvilluar aktivitete kulturore, letrare, koncerte, jam dhënë, kemi një musical i cili do ngrihet në skenë në fillim të prillit. Balet, domethënë fryma ajo është, duam që teatri, ky objekt, kompleksi Skanderbeg, un po kam qejf me i thënë kompleksi Skanderbeg tash më tutje, duhet me qenë qendra e kulturës, pikërisht kjo qendër kulturore, kjo qendër sociale, qendër publike, hapësirë publike e qytetit. Kushdo student apo artist i ri i kujdo zhanri artistik, qof letrar, qof vizual, qof video performance, qof këngëtar, të ketë mundësinë që ta përdori këtë hapësirë publike pa para në funksion të publikut, pikërisht për t'i dhënë gjallëri objektit, pastaj për të thërritur njerëzit, pasi kemi shumë nevojë që të lidhemi nëpërmjet kulturës. Mendoj që kultura është dhe arti është arma më e fortë për të luftuar për demokracinë. Si qytetar nuk kemi armë, nuk jemi aq shumë të armatos se nuk kemi paranë, nuk e menaxhojmë dot, por objektet publike duhet me i kthy dhe me i kërku, duhet na rikthehen objektet dhe hapësirat publike. Pasi kështu po mundemi me u bashku me kriju komunitete, me ndërvepru dhe kështu pastaj me zhvillu art, kultur, muzikë. Kështu mundej me shkëmbyë dhe eksperienca me një një tjetrin. Po. Shumë. Që Termokisi është rast suksesi dhe ne kemi shembull dhe ndjekim. Po, është me vërtet këtu suksese dhe janë aktive dhe duket qytetarët janë edhe të vedishëm për punën e tyre. Edhe ju shpresojmë punë sa më të mirë, po është
diçka tjetër që është më e rëndësishme se godina është vullneti dhe dëshira dhe organizimi i njerëzve që e kanë bërë atë. Se është ashtu, edhe si e përmendëm më herët, është se nuk është puna te qeveria, nuk është ideja tash ne ta presim qeverinë të vendosë ajo të na japë parë e ne të bëjmë, se interesi legjitim për shpirtit nuk mundet të stimulohet në atë mënyrë. Po thjesht njerëzit të cilët dëshirojnë edhe bashkohen për diçka të kuptimshme dhe të rëndësishme, e shtyn për para një projekt si ky, edhe në këtë mënyrë i japin shpirt edhe japin jetë një kauze. Është vërtet, dhe kjo është dhe motoja jonë. Pikërisht, po njerëzit që të lidhen duhet të kenë një hapësirë për bashkët. Dhe objektet janë hapësira shumë të mira që njerëzit të ndërveprojnë. Dhe të kenë kauza dhe të kenë çështje për bashkëta që mund të komunikojnë dhe aty krijojnë. Unë ku shkova në teatr nuk njihja askënd. Shkova vetëm dhe gjithë ata që ishin aty nuk i kisha parë kurrë më parë në jetën time. Sot kam miq, kam njohur me qindra njerëz të rinj, kam ndërtuar një rrjet shumë të madh njerëzish. Është e mahnitshme dhe vetëm një hapësirë publike dhe një objekt me aktivitete publike mund ta realizojmë. Dhe është e mundme, po. Duke u bë bashkë dhe duke besu ke diçka dhe duke vënë, shumë e rëndësishme të japësh diçka nga vetja. Nuk ka rëndësi se çfarë. Edhe vetë prezenca fizike është kontribut. Sado se cili jep sipas kutit vet, kush ka kohën, kush ka jep nëpërmjet shkrimeve, dikush tjetër nëpërmjet mediave, dikush tjetër nëpërmjet punës fizike, nuk ka rregulla loja. Çdo gjë është vullnetarizëm, aktivizëm, është diçka si të lind. Po e rëndësishme është me qenë aktiv dhe me u përfshi. Po. Kështu a i keni ndoni këshill ose qysh po i mbani mbledhet ose qysh po vendosni çka me shfaq ose apo ka diskutime ose brainstorming ose qysh është organizimi? Neve jemi ndarë, kemi bërë një organizim fare, jemi të çorganizuar në organizim. Nuk kemi shumë e vështirë me ndërtu model. Pasi synimi ka qenë mos me kopju modelin që kemi. Shumë e vështirë me i shku modelit qeverisë apo modelit sistemit, mënyra se si funksionojnë institucionet, me i shku në të kundërt. Dhe nuk kemi kë model të kopjojmë dhe aty çdo gjë e krijojmë. Sigurisht që kemi bërë dhe gabime, por çdo herë është e rëndësishme mos e bëhet një tjetër gabim. Neve organizohemi, kemi ngrit grupe pune ku artistët dhe aktorët që kanë ndërtuar për shembull rrjeti grupin e festivalit për mbrojtjen e teatrit dhe kryesisht ato kanë përdorur rrjetin e vet të njohjeve, duke komunikuar me artistë shqiptar dhe të huaj në gjithë Evropën, duke i bërë ftesa. Ato merren me organizimin e festivalit, nga pikpamja logjistike, merren me akomodimin kur vinë artistët, ku do rrinë, pasi ne mundohemi të ndihmojmë edhe për hotelin, ku do qëndrojnë, sa ditë do qëndrojnë. Kur është? Kur do jem provat? Më fal. Festivali është aktivitet që është pa ndërprerje, neve fatkeqësisht duke qenë se vetëm dje u shpallën rastet e para me koronavirus në Shqipëri, ne ndërprem. Sepse doli udhëzimi i qeverisë ku aktivitetet publike duhet të ndërpriten deri për 2 javë, okay. Deri sa të stabilizohet situata, por është pa ndërprerje, është pa afat. Çdo artist, pavarësisht zhanrit, nëse ka pikturë apo ka skulpturë, nëse ka është teatr apo është komedi, nëse ka balet apo ka koncert, këngëtar, çdo trup është i mirë pritur të bëhet pjesë e festivalit. Festivali, pra ne dhe ka emrin është festivali në mbrojtjen e teatrit. Çdo lloj aktiviteti artistik është i mirë pritur, hyn në kontakt me grupin e festivalit, nëpërmjet shifën datat, pasi ka pas dhe kalendar të ngjeshur, sidomos 2020 na ka gjetur shumë aktivitete dhe kemi pas gati çdo ditë aktivitet, të kohë shumë e ngjeshur. 2020. Oh, okay. Pastaj ka një grup tjetër që merret me gjithë komunikimin publik, me deklaratat, komunikatat me median, komunikimin mediatik,
komunikimi me ambasadat, neve njëkohësisht kemi nisur një pushat të quajmë sensibilizimi dhe vënje ndjeni të gjithë ambasadorve të Europës në Shqipëri. Kemi kërkuar takim, shumë prej tyre na kanë pritur, disa prej tyre na kanë mbështetur publikisht, për t'i vënë duke që ne jemi duke bërë këtë gjë, kërkojmë mbështetje që juve na mbështesni nëpërmjet rrjeteve të tyre, artistëve austriak, gjerman, italian, dhe kemi marrë mbështetje. Sa më shumë network të krijojmë, më shumë japim vlerë asaj që po bëjmë, dhe më shumë njerëz mbledhim rreth teatrit. Po. Ndoshta më pyet? Po, unë kisha një pyetje tash për pikërisht për këtë çasjen me media që e keni. Për çka kuptoj unë, nuk është që jam ndjekës shumë i madh i televizionit ose medjave tradicionale, po me çka kuptoj është se mediat ekzistuese në Shqipëri janë shumë të kapura bashkë si institucione tjera, nëse nuk gaboj. Duke marë parasysh këtë, a keni ndo një farë simpatia në media tradicionale dhe nëse jo, a është interneti një farë mjeti juaj për të promovuar mesajin tuaj pa pasur blokim ose cenzur? Mund të them që interneti është i vetmi që nga kanë dimuar. Fatkesish media tradicionale po është e vërtet, është ne jemi komplet të censuruar, nuk transmetohet asgjë nga televizionet publike, që janë televizore publike shqiptare. Nuk kemi marrë mbulim mediatik përveç ndoshta momentit të përplasjes me policinë, atëherë kur piku i klikimeve ka qenë shumë i lartë dhe e kanë bërë vetëm për shumë pak. Televizione lokale dhe të vogla po, na kanë mbështetur dhe janë prezente. Por media online, sigurisht interneti është arma më e fuqishme që kemi ne si publik dhe atë e kemi shfrytzuar, po shfrytzojmë. Vetëm mjet internetit ne kemi arritë ta çojmë lajmin dhe njoftimin e teatrit në çdo cep të globit, jo më të Shqipërisë. Por që dhe ai ka kufizimet e veta për faktin që të paktën në Shqipëri jo të gjithë janë të fokusuar tek interneti si lajm, por më shumë në mënyra se si i përdorin dhe media sociale. Jemi akoma duke ndërtuar kulturën e komunikimit publik në median sociale, mendoj si shoqëri, por që po, Facebooku kryesisht, aty është, ajo është media jonë kryesore, dhe gjithë rjeti i medjave po kryesisht në Facebook, që janë mediat online, ato janë lajmë si tanë, që shpëndajnë lajmin kudo. Por fatkesisht, televizionet tradicionale dhe gjithë nuk po punon në funksion publiku tani më, je vetëm, aq më tepër ajo që është deri diku qesharake në rastin tonë, është që të gjithë televizionet publike shqiptare nuk transmetojnë më lajmin e vet, por çdo lajm që vjen nga qeveria shkon me kaseta, me CD, nga pasi kryeministri ka vënë një kanal online që e quajnë RTV, nga emri vet Edi Rama Televizion. Dhe i vetmi sinjal, po, është përqeshë dhe përqarë një kosisht, është i vetmi sinjal zyrtar. Asnjë media nuk është më e pranishme në mbledhje qeverie, në asnjë takim publik nuk ka media as me kamera, as ato që janë besnike të kryeministrit dhe qeverisë. Të gjithë rrinë për televizione dhe i shkon kopja e videos nga ose lidhen direkt në Facebookun e tij. I vetmi sinjal po të shikoni, kërkoni Edi Rama në Google dhe do ju dali watermarked videoja me sloganin e RTV. Nuk ka asnjë video pa sloganin e atij. Wow, okay. Çdo gjë është e censuruar, kontrolluar, sigurisht që ai e bëri duke thënë që media është kazan dhe zëri të vërtetës jam vetëm unë, që unë nuk do lejoj më median, do ta jap vetë fjalën dhe e bëri. Ka 7 vjet që e bën, kështu që do vazhdoj ta bëj sa kohë është në qeveri. Wow, okay. Pas ka inspirim e nverin kështu të gogja. Fatkesisht po, fatkesisht i kemi rënjët akoma, ne i kemi akoma këmbët, unë mendoj, kjo është thjesht impresioni im, që i kemi akoma këmbët në komunizëm, ose në everizëm, dhe kokën demokraci, dhe kemi ngecur aty,
nuk po mundemi me u shkëput akoma prej shumë simptomave të rënda të asaj smundje që plakosi vendin për gjysmë shekulli, që ishte enverizmi. Dhe pasoja të asaj sistemi jemi duke i vuajtur sot, kjo lloj kemi një lloj apatie ndryshe nga shqiptarët e Kosovës që janë më të sensibël, më aktiv, më të solidar, ne shohim dhe kur vijnë aty janë më ndryshe. Fatkesisht shqiptarët këtu brenda kufirit ton janë më me ne frego, thot italiani, më indiferent. Nuk duan shumë me u ashtu sepse janë vënuar psikologjikisht, kërcënuar me vende pune. Ka njerëz që kanë frikë të vinë teatër sepse pushohen nga puna. Dhe janë pushuar njerëz nga puna sepse kanë bërë share një postim të teatrit. Apo ka njerëz që un kam miqtë mi që kontrollohen mos me i bë like postimit tim. Pasi nëse i bëjnë dhe më shkruajnë privat që nuk e bëj dot like sepse më heqin nga puna. Ato që janë në punë shteti rrezikojnë të shkarkohen nga detyra kur qoftë edhe në Facebook ndjekin një kaos publike. Është një gjendje sa e qesharake dhe e frikshme njëkohësisht, pasi kjo ka bërë që shoqëria këtu të jetë shumë e ngurtë dhe të mbyllet, dhe lufta jonë kjo është në fund të ditës, që neve duhet ta thyejm frikën, është frika. Është frika, unë kam qenë vetë në fillimet e mia, kisha frikë me falë mikrofon. Ishte një lloj frike që nuk e dija nga m'vinte, por që tani e kuptoj që ishte thjesht një frike instaluar e rritur dhe e asimiluar nga prindërit, nga shoqëria, nga vetë hapësira që kujdese, do të ndodhi kjo, do të ndodhi kjo, asgjë s'të ndodh. Në fakt nuk të ndodh asgjë sepse kur bësh bashk, dhe bësh grup dhe je në të drejtën tënde, nuk ka gabim, kështu që s'kam çfarë të bëj. Ne jemi në drejtën tonë. Po përveç asaj duhet të jesh e vetëdijshme për pasojat e veprës tënde. Më duket kjo është një sens që njerëzit e ka dy te. Pra vetëm mendojmë për pasojë negative, çka do ndodhë nëse unë bëj këtë send. Po e kundërta, çka ndodh nëse unë e bëj të kundërtën? Çka nëse unë e sfidoj shefin tim, nëse bëj like postin edhe më qesin për punën? Në fakt, unë dhe të humbi punën, po unë dhe të pasuroj shpirtin e kombi, dhe të rezistoj ndaj shtypjes të këti lojt. Pra, është një për atyre rasteve ku duhet mendoj shtel, a të vazhdoj me këtë regjim, a të uli kokën poshtë, ose dhe të sakrifikoj diçka për më të mirën e gjithve? Dëgjoj njerëzit që të më shpesh që nuk po ndryshon asgjë. Dhe në fakt, nëse neve zgjedhim të bëjmë nga shtëpia për në punë të njëjtën rrugë çdo ditë, do takojmë të njëjtët njerëz, do shohim të njëjtat fasada, dhe asgjë nuk ndryshon. Duhet me ndryshu rrugë, me u kthy, me marrë një kthes diku, me kuptu që ka njerëz tjerë, qyteti ka ngjyra tjera. Duhet me guxu, me shkel edhe në një territor që nuk e njohim. Nëse tentojmë të ecim me hapa të sigurta, sigurisht nuk do arrijmë asgjë në jetë. Fatkeqësisht dhe fatmirësisht ne si kom vjemi na kanë vënë para sfidave, por po mos kishim guxu dhe kishim arrit as lirinë, as demokracinë, as pavarësinë. Është një thënje që thotë, nëse bën çka ka bërë çdo kush tjetër, do të marrësh atë që kanë marrë çdo kush tjetër. Sigurisht po. Në fakt ashtu është. Kështu që duhet me guxu, sigurisht që kërkohet një forcë e madhe shpirtërore dhe nuk e bën dot vetëm, pasi nëse rri vetëm, ngelesh vetëm dhe nuk e gjen dot forcën ke vetja, por nëse bashkohesh me një kaos publike, me një protest, do kuptosh që ka shumë si ty. Dhe ajo që të mban pastaj është ajo energjia që prodhohet nga shumë njerëz dhe krijon atë që është zinxhiri ushqimor, zinxhiri njerëzor, mfal, dhe bëhesh i pathyeshëm pastaj. Sepse vetëm ashtu duhet me mbledh energji njerëzore, me prodhu diçka. Vetëm secili i shkëputur jemi si satelit pa orbit, mund shëtisim në univers, po ndërkohë nuk arrim dot të prodhojmë asgjë. Kështu që është gjithmonë kthehemi tek ajo që tham, që është
që të bëhemi bash duhet një hapësirë, që të kemi një hapësirë duhet me luftu me pas. Nëse ja lem qeverisë të vendosi çfarë është më e mira për neve, sigurisht nuk do jetë asnjëherë në favorin tënd, do jetë çdo gjë në favor qeverisë. Ne duhet me kërku të drejtën tonë, s'duhet me të paktën Europa këtë na ka mësuar dhe ne prandaj synojmë shku atje. Qytetari europian është shumë i ndërgjegjshëm për atë çka di, për atë çka do dhe për atë çka duhet t'i jepet. Kjo është e drejtë kushtetuese, është e drejtë evropiane. Kështu që ne duhet na jepet, nuk ka diskutim fare. Është dhe jemi totalisht të drejtë të kërkojmë atë që është minimumi të pasurit në qytet, është si mos me pas shtëpi. Se është një sistem kur vin të huaj të kanë shumë student, shumë artistë të huaj. Por ato është absurditet, është e pabesueshme që neve luftojmë për të pasur një hapësirë publike pasi atyre qeveritë punojnë për të shtuar hapësira, këto të tona punojnë që neve të na i vrasin hapësirat. Nëse, se ndoshta fola shumë, desha vetëm të kthehem pak muaj përpara, ke një nga tragjedit që ndodhi në vënd para në 26 nëntor, që ishte tërmeti që plakosi vëndin në ngjesin e asaj dite. Unë atë dite kam qenë të teatër, kam qenë turnate, dhe isha zgjuar në fakt, se ishte ora 4:05 ka qenë në ngjes. Dhe ajo që ishte drama për mua asaj dite, ishte që njerëzit hypën makinave dhe filluan të ikshin nga qyteti, të merruar. Tirana e psoj shumë, pasi Tirana ka ndërtime shumë të larta, dhe struktura e tokës është shumë e lëvizshme, dhe godinat u tronditën shumë, pati shumë lëvizje. Nuk pati dëme në shëmbje, dhe nuk pati jetë njerëzore, por trauma që psuan njerëzit ishte për faktin që dolën jashtë dhe s'kishin ku të fusin kokën. Se kur del jashtë pallati tim, gjen një pallat tjetër. Dhe nga një pallat ti ke gjithmonë pallate dhe ti nuk ka sheshe më publike, i kanë vrarë gjitha lulishtet, nuk ka hapësira boshe, nuk ka hapësira sigurie. Di që njerëzit kishin shkuar makinë ke parkimi që të us, të shkosh në një qendër tregtare 3 kilometra nga qyteti, sepse vetëm aty s'kishte objektet larta që mund të bishin gjëra nga sipër. Dhe ajo ishte një provë dhe një vërtetësi që ne kemi vrarë hapësirën publike. Dhe njerëzit u tmerruan dhe u terrorizuan pikërisht për këtë fakt. Javë të tëra, kur se toka vazhdon të lëvizte, njerëzit të dilin rrinin për afër shtëpisë time është komisariati i policisë dhe ka një shesh shumë të vogël, po godina është dy katëshe dhe njerëzit u futën gjithë rrishin brenda në komisariat policie. Do thënë në absurditet, sepse ishte e vetëmi shesh që s'kishte objektet larta, po që brapi që shesh shumë i vogël nuk nxinte gjithë lagjen. Domethënë nga absurditet kaloi në tragjedi që mori dhe ka unë njoh njerëz që janë akoma në terapi me psikolog nga traumat që kanë pësuar pikërisht për faktin që dilnin dhe nga tronditje, nga lartësitë më dha, objektet në Tiranë kanë shkuar nga 30 katë. Nuk kanë kemi kaluar çdo lloj norme normale të një qyteti normal. Ka kaluar në absurditet, kullat janë totalisht pa justifikueshme, banesat di që pasojat janë që kush ka objekte, apartamente mbi 10 kate ose i kanë dhënë në shitje ose i kanë ngel bosh. Njerëzit i kanë braktisur apartamentet tani më. Si pasojë tërmetit nuk kanë më besueshmëri, sepse sa më i lartë objekti aq më shumë lëkundet ai, se beton armeja është strukturë elastike. Aq më lart rrëzohesh, po. Po, sa më lart i aq më lart mundesh të rrëzohesh. Po, është problem që e kanë zgjedhur japonezët një kohë të gjatë këtë, po është prapë se prapë vullneti njerëzor. Pse ndërtesat nuk ndërtohen të sigurta ndaj tërmetit, edhe pse nuk mirret një masë që këti problemi të dilet ballë. Po hajtë, se hajtë se s'ndodhë. Edhe mandej në fund kur ndodhë, njerëzit mbesin me pasoja psikologjike, me mos besim ndaj tokës ku jetojnë. S'dina e kanë këmbën sigurt kur shkelin. Dhe ajo në Shqipëri, në rastin e Shqipërisë, në tërmetin e nëntorit, ishte dhe mungesa e sigurisë për cilësinë e ndërtimit, që ishte një dramë tjetër që akoma vazhdon, pasi u shembën objekte, u krisën mure. Dhe kjo s'do të ndodhte.
sepse tërmeti ishte brenda amplitudës vet dhe neve i projektojmë pallatet deri në 9 ball. Ai tërmet ishte më i ulët se sa normativa europiane që ne projektojmë. Fakti që pallatet u dëmtuan tregon që cilësia në ndërtim është e ulur dhe tregon që nuk ka kontroll në fund fundit, ëh. Pasi po ja lejë sigurisht investitorit privat, ai do tentojë të fitojë sa më shumë. Prandaj dhe kemi institucione publike që të kontrollojnë, që të garantojnë sigurinë. Kemi humbur sigurinë e banesës, kjo është tragjedia më e madhe, njerëzit ndjehen pa siguri në shtëpiat e veta. Katastrofë, punime. Natë ditën e tërmetit, do më thonë, teatri ishë njëni prej vendeve ku ata u ndishin të sigurt, apo? Ishte e habitshme se si për një 10 minuta filluan të mblidhen njerëzit aty, sigurisht të parët ishin ato që janë banorët e teatrit, por di të them që natën e dytë ne patëm njerëz që kërkuan të flinin aty. Okay, që erdhën me fëmijë aty pasi ishin terrorizuar fëmijët shumë dhe duke qenë teatri pasi nga qeveria ju nuk e dini por ishte dhënë me garanci 99.99% që në tërmetin e parë që do ndodhte teatri do shëmbej. Që në fillim kur filloi ta shkatruar, po. Po. Dhe teatri kaloi një tërmet në 2018-ën, që ishte më i vogël. Kur kaloi këtë tërmet, pastaj u bë qesharake, propaganda atyre u rrëzua. Dhe njerëzit e kuptuan që ai ishte sepse është vetë lloji, është tipologjia e objektit të tillë që lëkundet, por nuk e gjen asgjë nga tërmetet. Është ashtu e ka projektuar italiani se e ka projektuar për hapësirë publike, sigurisht që kemi ndërtime pa kriter, bëhet fjalë për një objekt i cili është i prodhuar në fabrikat italiane dhe ka ardhur këtu me anije është montuar. Vetëm montimi është bërë në Shqipëri. Dhe po pati njerëz që netën një person aty neti ka fjet një muaj në teatr nga frika nuk i ketë dot në shtëpi dhe kalon të dot dhe teatri ishte vendi më i sigurt. Kështu që patëm kërkesa për plus që teatri vetvetiu ato ditët e tërmetit ne kthyem në një qendër komunitare ku që në 6 të mëngjesit mas 2 orësh kur pam ditët e para që erdhën nga terreni, pam që ishin shem objekte. Kuptuam që dëme kishte pasur dhe do kishte nevoj për shumë mbështetje dhe ne dhe hapëm një thirrje dhe kthyem gjithë teatrin në një qendër emergjence të parë për të grumbulluar ndihmat e para. Dhe mund të them me krenari ose me mburje, me modestin maksimale që për 24 orë të para ishim qendra e parë dhe dolëm për para qeverisë dhe për para bashkisë. Ndihmat e para janë nisur nga Kosova për në teatr. Si kundër ushtria e Kosovës nisi makinat e para që në 10 të mëngjesit drejt Durrësit, edhe makinat e para dhe ndihmat e para u nisën drejt teatrit nga Kosova dhe nga Maqedonia. Patëm ne kemi pasur pafundësisht njerëz që kanë ardhur me makina private nga Prishtina janë nisur dhe kanë ardhur teatr. Kemi pritur rreth 15.000 njerëz në harkun e një jave që vinin dhe u bë një aksion humanitar jashtëzakonshëm. Ishte solidarizimi aty u tregua se sa mbështetje kishte teatri dhe kauza. Sepse njerëzit erdhën vetë dhe unë kam fjetur një javë në teatr javën e parë, pasi duhet ishim aty dhe natën, sepse makina që niseshin kryesisht nga Maqedonia dhe nga Tetova, nga Gostivari, nga Struga, Prishtina, Prizreni, Gjakova, se tashi me qytete, se duhet mbaj e mund të kanarë shumë, niseshi natën dhe u thoshe më kolaj natën, derisa një moment i blokoj qeveria në kufi dhe nuk i lejon të më të vinte në teatr, i detyron të piqon të në rezervat ushqimore të shtetit. Okay. Ishte shkalla e lartë e besimit që patën shqiptarët tek një objekt që ruhet nga qytetarët, dhe që shërben për qytetin dhe është në funksion të një kauze publike dhe një hapësire publike. Kështu që po. Dalim prapë ke hapësira publike dhe ke shpirti i qendre komunitare që i shërben vetëm publikut tani më. Është pikrisht ajo është se
keni krijuar besim më të madh se sa në fakt institucioni zyrtar. Ju keni një farë institucion qytetarve të cilët ka treguar me vepra keni treguar se jeni të dedikuar edhe për komunitetin më shumë se sa një qeveri e cila thot që bën sendet, por në fakt vetëm merr edhe vetëm okupon. Po, mendoj që po, ishte besimi i lartë, ishte njerëzit treguan që duhet të kem besim vetëm tek njerëzit. Qytetarët duhet të kem besim vetëm ke qytetarët. Në këto kushte ku jemi me qeverinë dhe me gjithë atë që ka ndodhur përreth nesh nga politika, duhet të pas besim veç ke njëri tjetri. Pasi qytetari nuk e anatëm nuk e dëmton asnjë qytetari, se s'ka fuqi ta dëmtoj, veç mundet me ndihmë. Kështu që solidarizimi dhe përkraja e njëri tjetrit dhe bashkimi në kauza në raste të tilla fatkeqësisht duhet me qenë shumë i fort, dhe aty tregohet forca dhe aty tregohet aty mundesh me ndez dhe fitilin e parë të ndryshimit të mendësisë. Se duhet të ndryshojmë mendësinë tek njerëzit, që njerëzit të jenë të ndërgjegjshëm një herë. Pastaj të jenë solidar, që pastaj më pas më jenë aktiv, domethënë ka shumë procese, neve. Kjo është një rrugë gjatë, teatri do jetë guri i parë i demokracisë së popullit, jo i demokracisë së shtetit. Sepse unë mendoj që jemi në demokraci si shtet, por si popull jo, por teatri po, në këtë rast do ngjelet simboli demokracisë që populli duhet më pas me kriju besim ke populli te ke i ngjashmi. Dhe sa herë me kërku ndihmë te i ngjashmi nëpërmjet gjithë armëve që t'jep demokracia, që është mendimi i lirë, fjala e lirë, protesta, ngritja e zërit, solidarizimi, kërkesa llogaris pushtetit, duhet të fillojmë kërkojmë llogari pushtetit kur një qeveri i trëmbet popullit të vet, aty ka demokraci. Bash. Në të kundërt ka diktaturë. O pikërisht ma kujton një prej themeleve sociale të qeverisë amerikane është që qeveria duhet të ketë fuqinë minimale. Në këtë mënyrë, qeveria i trembet popullit për shkak se s'ka fuqi të mjaftueshme të detyrohet ata të veprojnë në mënyrën që donë. E kjo më për fat keq nuk është diçka në Evropë si vlerë, po konstant po shohim jo vetëm në Shqipëri, po edhe në rajon, edhe në perëndim në fakt që qeveria po merr më shumë e më shumë përgjegjësi dhe detyra në suazat e saj, edhe në këtë mënyrë invarson qytetarët ndaj punës të qeverisë. Po, në fakt është problem që po ndodh dhe e parë në këndvështrimin e politikave urbane janë pikërisht këto lloj masash, domethënë po i hiqet popullit fuqia ekonomike që ka. Pasi ne jemi të varur ekonomikisht nga shteti dhe nga qeveria, përmjet pagave, sigurimeve, tatimeve dhe gjithë pagesave që bëjmë, por vetë si popull, përveç pasurisë individuale që kemi së cili si qytetar më vete, nëse na zvoglohet ajo që është pasuria publike, që janë që ke burime natyrore dhe deri tek hapësira jashtë banese, sigurisht që ne zvoglohemi si pushtet. Pasi duke na hequr pasurit, na heq zërin. S'kemi më të drejta çfarë më kërku. Se në fund fundos se ti marrin të gjitha pronat, ti marrin të gjitha pasurit, s'mundesh më kërku më, s'kemë për çfarë do kërkosh, përveç vetes tënde nuk kem çfarë kërkon më për të mirën e përbashkët. Kështu që dhe Europa ka një raport shumë interesant auditi në lidhje me gjithë procesin e privatizimeve që po i ndodh pasurive publike në Europë, që janë PPP-t, që ka një këmban alarmi që ka problemet ku dhaja, edhe pse procedurat e ndjekura në vendet europiane mund të jenë shumë të rregullta, por si filozofi ekonomike që ka pasoja urbane dhe sociale, mund të ketë pasoja që janë pari kuperushme në një moment, kështu që por rishikohen këto lloj politika se si do aplikohen në vazhdim, pasi dhe Italia dhe Franca, të gjitha po bëjnë një të një, po japin prona publike, një privati, ja japin ati pa kushte, a i e shfrytëzon 100%, dhe me pak fjalë, a i bëhet pronar dhe ta jep ty si publik,
ta përdorë sa herë ty të nevojitet, por kaq. Dhe bie komplet në kundërshtim me gjithë këtë që po themi ne, që është dhe termokis, që është dhe teatri, që nëse unë dua të zë një hapsirë në qytet, unë duhet shkoj tek një privat. Nëse çdo gjë bëhet private, unë duhet paguaj për çdo shërbim që konsiderohet dhe duhet jetë publik. Dhe në këtu ka një konflikt, krijohet një konflikt i ri midis qytetarit dhe pushtetit, vendoset qytetari si publik për ballë privatit në një pronë që është publike. Po ndryshojnë politikat në gjithë Europën, sigurisht që na impaktojnë dhe neve, këtu i shtohet shkalla e korrupsionit dhe mungesa e transparencës, dhe pastaj rezultati është ai që është. Dhe neve detyrohemi të lëmë shtëpia dhe të flem teatër. Mirë po, qërë për t'inglën ju edhe ja keni shtu jetën në një mënyrë, se do më thonë tregove që ka qenë shumë pasiv edhe shumë pak shfaqe dhe aktivitete ka pas, edhe tash është gati qëtë ditë të ndodhë diçka? Po, në fakt, në 2019-ën, teatrit kombëtar, që ishim neve, ishim të dytët në shënër numër shfaqes, pas teatrit kombëtar eksperimental që është institucion publik. Aha. Teatrit kombëtar si institucion u zhvendos në një kapanon, që quhet Art Turbina. Okay. Aty u krijuan dy salla që janë si salla kinemaje me kapacitet limituar, jashtë zollit kushti teatror. Unë nuk kam qenë, isha, por si institucion është shpërngulur atje. Dhe i kryen aktivitetet. Ditë të them nga të dhëna zyrtare që neve si aktivist dhe ne si Alianca për Mbrojtjen e Teatrit kemi vënë në skenë më shumë vepra se sa teatri kombëtar si institucion. Super. Për t'i treguar pikërisht që nuk e ka fajn godina, nuk e ka fajn muret, as fakti që ka apo s'ka vlera, këtu është çështje të duash dhe të dish. Thjesht një institucion shqeveritar nuk mund të krijojë pasione dhe dëshirë si një grupi qytetarëve që me vërtet i japin shpirtin. Po një institucion kulturor po nuk pati patjetër që duhet, nëse nuk di, pastaj duhet të ndryshojë modelin e qeverisjes. Ne kemi pasur shumë regjizorë që kanë ardhur kryesisht nga Austria dhe së fundmi kishim, nuk më kujtohet emri, nga Graca, dhe ai tha që kishte luftuar, dhe luftuar në kuptimin filozofik të që teatri i qytetit ku ai punonte të ktheheshte në një qendër komunitar 24 orëshe. Nuk ka kuptim sa teatri të mbyllet. Nëse nuk ka shfaqje, hapësira që është jashtë kalendarit duhet të shfrytëzohet për publikun. Dhe ja kishte arritur. Apo? Në rrugë, po, në rrugë institucionale. Neve sigurisht që kjo ne e bëjmë nga pasioni dhe e bëjmë sepse teatri për të dhënë një model, por në momentin që do marri kjo protestë do mbaroj një moment sigurisht dhe kauza e teatrit do marrë rrugë institucionale, ne do punojmë, do vazhdojmë të punojmë fort që ky model të ndërtohet edhe brenda institucionit. Që institucioni mos ngjelet i ngurtë, që mos ketë kalendari të jetë i mbyllur, por të jetë i hapur për aktivitete nga gjitha llojet dhe për shqiptarët nga gjitha treva në radhë parë. Mos kalohet teatri është bërë klientelist, kam dëgjuar nga aktorët që duhet kesh mik drejtorin në vend i shfaqje. Domethënë kjo është për të menaxhuar një institucion publik. A shpët pak një teatër është, që jashtë zollojnë, nuk besoj se ka teatër në botë që e bëjnë këtë gjë. Është absurde. Bash. Po, sa po e parashihni që keni me vazhdu me qenë aty, a ka nëj deadline? Si që tash, kjo është maraton, nuk po ja shohim fundin, por ditët them që situatat janë favorin tonë. Para dy javësh, Bashkia Tiranë nxori një njoftim publik, ku tha negociatat me firmën private nuk u arritën. Kompania private e cila ishte ofruar për të shëmbur dhe ndërtuar teatrin e ri ishte tërhequr. Dhe tani më, sipas Bashkisë Tiranë, teatri i ri do ndërtohet me fonde publike. Ndërkohë që dy vjetë për para, pytjes pse po ja jepni privatit, përgjigja kështë qenë se nuk kemi fonde publike.
Më dhe në jemi këthyër, kjo është, nuk është një fitore, por dit, neve jemi pozicionuar në aty që, po, protesta dy vjeçare dha efektet e veta, ato u tërhoqën nga pozicioni i frontali luftës, e kuptuan që ajo skem nuk mund të funksiononte, pan devotshmërinë dhe vendosmërinë tonë për të shkuar kësaj gjëje deri në fund. Neve kemi ndjekur edhe rrugën institucionale me institucionat e drejtësisë, kemi bërë kallëzime penale kryetarit bashkisë Tiranë, nën kryetarit bashkisë Tiranë në lidhje me gjithë shkeljet administrative që ato kanë kryer në këtë proces. Ne do vazhdojmë rrugët institucionale në prokurori dhe gjykatë për t'i çuar. Neve përmundojme t'i ezaurojmë gjitha rrugët që kemi në dispozicion me institucionet publike, me institucionet e drejtësisë, me atë europiane, me media, me shoqërinë. Në më thëmë, pra ne tash jemi të qërganizuar e të organizuar pasi aty nuk ka protokol, aty ka thjesht ide që kalojnë në një stuhi idesh, neve debatojmë fort, si shqiptarë që jemi edhe bërtasim, shqyqyrë zotit kemi një teatr që na kumbon zëri, por në fund kemi produkte pozitive dhe kemi dhënë efekte. Presim brenda muaj si që ta shpallin zyrtare të teatrit si një nga 7 sitet më të trashëgimi europian dhe më të rezikuara, pas asaj do jetë një kthes shumë e madhe, pasi ato do sjelli në Europa nostra do sjelli ekspert, do filloj procesi i komunikimit me Ministrinë e Kulturës, që është dhe pronari shtet, do detyrohen ato të ule në tavolinë me neve, dhe aty ne do fillojmë një lloj diskutimi në nivel tjetër tashmë, jo më thjesht si protestues në rrugë, por si qytetar aktiv që e kanë gjunjëzuar shtetin dhe tashmë jemi në kushtet që jo t'i kërkojmë llogari, por t'i vëmë kushte se si do duhet ato të sillen ndaj teatrit dhe masat që duhet merren për restaurimin e objektit. Pasi teatri do hyjë në procesin e restaurimit, kjo është e sigurt. Super. Kjo po më duket jo që jeni në rrugën e duhur për jetë gjatësinë e teatrit. A mendon që kjo veprimtarim mund të shërbejë edhe si model për ndërtesat ose për aktivitetet tjera në Tiranë po edhe në rajon? Ajo është lufta jonë. Teatri do ngelet dhe duhet të ngelet si betejë, si guri parë i demokracisë i fituar nga qytetarët. Dhe një shembull frymëzimi, model i cili do ketë nevojë për të përmirësuar sigurisht, pasi ky mund quhet eksperimenti më social që po ndodh aty. Unë jam e bindur, ne gjithë aty jemi të bindur që pasi të fitohet kjo luftë, çdo gjë tjetër do jetë më e thjeshtë, pasi duke krijuar precedentin, do kuptohen gabimet që janë bërë nga teatri dhe do përmirësohen metodat, format, komunikimi për çdo lloj objekti, pasurie apo të drejtë publike. Sepse siç e thash, aty nuk bëhet fjalë vetëm për një objekt si fizikisht, apo thjesht si teatrin si institucion kulturor. Aty është shumë komplekse, aty është debati qytetar politik. Do të thënë është aty që teatri si simbol në lashtësi ka, atë qëllim ka teatri, është kundështari më i fortë i politikës. Në këtë rast është qytetari me mikrofonin, me zërin e lirë, me fjalën e lirë. Dhe po, duhet patjetër të ndërtohet, kjo është lufta jonë dhe kjo është sfida më e madhe që është në fakt, është që ne të ndërtojmë një model ndryshe, që të kemi mundësi në mos ta kopjojmë, ta përmirësojmë në të ardhmen. Po. Ashtu, në fakt, më duket që e keni marrë një mentalitet të sakt për, jo vetëm për demokracinë, po edhe për jetën në një shoqëri liberale, është që qytetarët janë të obliguar të aktivizohen edhe të luftojnë për të drejtat e tyre në mënyrë konstante, se nuk është e garantuar kjo për shtetit, se shteti i ndron politikanë të vinë e shkojnë dhe nëse nuk i rindi kush gati atyre me vepra dhe me forcë, atëra ata të bëjnë çka ju teket.
Sigurisht, kjo është besoj se gjithë historitë të demokracive më të gjata se tonat na e kanë treguar këtë gjë. Ne gjejmë si shprehje që thonë ja francezët reagojnë, po sepse e ka nisur në një pikë. Kështu që duhet kilometri zero, duhet që të bësh një rrugë, duhet të vesh një herë pikën zero nga do nisesh. Dhe në këtë rast për neve teatri është pika zero, se rastisë që është qendra e qytetit, është pika historike. Po, po, po. Sikundër, edhe pse Prishtina ndoshta nuk është i teatër, ne në rastisë teatri mund të ishte, Napoli ka një spital të çmendur, për shembull, dhe ato bëjnë njëtën gjë. Mund të ishte çfarë do lloj objekti publik. Po, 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 sakt. Po dhe më thonë me dashtë me bu një shfaqe në teatrin kombëtar Tiranës, ta është rasti, ja? është rasti ku të duash. Nuk ka miq, mjafton edhe një mesazh në faqin e Facebookut Aleanca për mbrojtjen e teatrit zyrtare. Në Messenger, pak ditë më parë, Hersi Matmuja, shqiptar i Italisë, thjesht me një komunikim në Facebook, pa njoftur asnjëri, erdhi ngriti në skenë një spektakël të jashtëzakonshëm, një koncert të një vlere për shqiptarët që jetojnë jashtë, me gjithë dashurinë për atë dheun dhe gjithë folklorin shqiptar të ndërtuar në një model shumë modern në stilin e saj unikal. U gjën në Tiranë për pak ditë, kështu që po, secili shqiptar mundet. Dhe mund të jetë një mbrëmje letrare, një poezi, mund të jetë çfarë do. Okay. Mjafton të jetë çfarë lloj gjëje që ne i vëmë emrin e art, është mirë pritur në teatr. Okej. Okay. Prit nani. Pa tjetër. Do shta vi me një episode live atje. Dhe ishte perfekte. Perfekte, jo. Po, mendoj që kjo dhe ishte momenti mirë për ta përfunduar emisionin ton. Desha dhe të falenderojmë shumë edhe njërë, Doriana, që e more kohën për të nga treguar për teatrin edhe për punën e juaj atje. E shpresojnë dhe shta të ndigjohemi për sëri. Shumë falenderit juve, ishte kënaqësi. Faleminderit. Gjithashtu. Dhe mund të dëgjohemi përsëri. Faleminderit, faleminderit Prishtina. Fala Prishtinës. Faleminderit. Po, dëgjohemi prapë edhe po. Dëgjohemi. Kishim pasur një ftu prapë. Me kënaqësi, sa herë të doni, jemi këtu në kontakt. Okay. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, më gjofshëm. Yeah, I got the...